kohësh, të jep të drejtën të sfidosh kampionin e botës. Brenda sa kohësh, ke të drejtë të sfidosh kampionin aktual të botës? Po, si që thash, kampioni botës aktual do të mbroj titullin kundër një angleze për që është në radhitje. Dhe kjo do të ndodhë, besoj që në fillim të muajit mars. Dhe njëkohësisht nëse unë arritë të organizojmë këtë deshën nga fundi mars apo në fillim të prillit, shpresoj që kjo gjë mund ndodhë korrik gusht. Pra brenda këtij viti, në rast do të thon brenda këtij viti. Zhvillohet kjo ndeshje dhe ju e fitoni, keni të drejtë ta sfidoni kampionin e botës. Dhe atë do ndodhë që ky vit jetë ajo ndeshje madhështore. Noi po e kthejmë edhe një herë ndeshjes në Shkup për të mbrojtur, keni mbrojtur titullin kampion Evrope ndaj një serbi. Të paktën nga mediat serbe sot janë futur shumë gjatë në YouTube për të parë dhe video të kësaj ndeshje. Boksieri serb është përcjell si një hero nga Beogradi. Është shumë vërtet presidenti Nikolić në Mosgaba. Është shumë vërtet, është pritur si një hero në Shkup. Është edhe kjo shumë vërtet. Ndërsa ju mezi keni kaluar aeroport për të ardhur tek vendi ku do të qëndrojë sfida. Është shumë vërtet. Keni ardhur nga Zvicra. Okej, unë s'akuzoj askën, po normal që ne për fat keq herojnë dhe njerëzit me vleri i respektojmë mbasi nuk janë më, do më thonë, ose mbasi zhduken nga karriera, po mbasi vritën në front dhe i qajnë pasaj më shumë. Dërse sa e në gjallë nuk i respektojmë. Kjo ndodhi ndoshta edhe me mua, në atë moment që arritën Shkup, për fatë kesh nuk ish njëri aty, do më thonë, që me presë mua. Do më thonë, e pëse ish para parë që të presin njerës, po nuk ndodhi kjo. Kampion e Europës, po si donë të për të mbrojtë titullin në Shkup? Po, edhe ish një ndeshe për kushtuar 100 vjetorët e pavarësisë Shqipërisë. Oke, okay, ish ndodhe ashtu si ndodhi, atë ditë që erdi boksieri sërbë, dy ditë para... Pra një ndeshë kushtuar 100 vjetorët e pavarësisë, kampion i Europës shqiptar dhe sfidusi sërbë. Po, dhe dhe më thonë ish, gjithë shka ish për 100 vjetorën e pavarësisë, u zhvillua kjo ndeshë. Dhe dy ditë para se të niset për në Shkup boksieri sërbë, e kishë pritur presidenti i Serbisë, Tomislav Nikolić, në Mosgaboj shuqyuat. Dhe i kishë dorëzuar flamurin sërbë dhe i kishë kërkuar që ajë flamur të mos preken nga duar shqiptarës, kështu që dhe aja ndodhe, vërtet ndodhe ashtu. Në atë moment që arrinë bokseri sërbë në Shkup, dalin këto njerëzit që ishin organizatorët e asaj mbrëmje. Ajë në asë një mënyrë s'kishë pranuar që të ndiqet nga këto njerëz, por kishë të thënë që kam njerëzit e mi dhe vëzrit e mi, do më thonë, Slavu Macedonas, që e këshën pritu me tësa makina luksoz aty në aeroport, edhe aj hoteli që ishë pronotuar aty, asë aty nuk pranoj që ta kaloj ato kohën që do të ishe në Maqedoni, po i këshën organizuar me duke të mos gaboj të një hotel luksoz në Shkup. Edhe unë në fakt admiroj këtë gjë, se ato din të respektojnë këto njerëz është me vjen mirë që përstilet një bokser në ato masa. Për fatë keqë, unë e kisha do doja që ajo të ndeshe të zhvillohet dhe të zgjas disa raunde për arsye se kisha e kisha këshu në shpirt atë moment që të hakmerën dhe shumë gjërave mirë, po për fatë keqë nuk ndodhe kjo. Stafi i bokserit sërbë ishin shumë të informuar dhe shumë të përgatitur në fakt që të mos zgjas ndeshja shumë se do shta do të kishë pësuar atë që kanë pësuar disa bokser gjatë karierës sime dhe u të reguan shumë të zgjuar po dhe dinak që e tërhoqen që në raundin e parë. Pse që fa kanë pësuar bokser që ndeshë për balë jush? Në fakt, ishë një goditje, jo, mund të thëmë këshu, ishë një goditje që ndeshë mund të vazhdojnë, dhe pse pati një knockdown, po ato sërbet e shfrytëzuan, ato e ollën peshqirën dhe për fatë keqë në baroj i kajtë shkurt. Unë do doja që kjo ndeshë të zhvillot për arsye se ju i dini rrethanat, shtetit sërbë ndaj shqiptarëve jashtë kufime Shqipërisë, diskriminimi që është në ashtë bërneve dhe kjo në fakt me motivon të jashtë zakonisht që
sa do pak në ato mënyrë të mjetë që... Se duke e goditur sa më shumë boksierin serb. Po, do kështë një knesi që... Do ta quja kështu një hakmarin dhe të gjithë këtyre gjërëve që na janë bërë neve. Cili është boksieri që është goditur më shumë dhe më fort nga ju në karjerën tuaj? Ka dy bokser që kanë përfunduar karjerën bas ndeshjes që kanë zhvilluar me mu, është Nikolaj Popov nga Rusia, në atë kohë ishë kampion absolut, dhe ylli i boksit rus në atë kohë që në fakt Rusia pritë shumë nga i bokser, po bas asaj beteje që u zhvilluar në Moskë, përfundoj gjithë shkatë, pati të rënditje në tru, thyrje në ofullet, brinjesh, u zhvilluar me të vërtet një beteje, 12 raunde, ka të një sfit shumë e vështirë, një kostisht edhe për mua ishë jashtë zakonisht e vështirë, por arrita që në fakt të shkatroj fizikisht Nikolaj Popov, për fatë keq edhe aty mu të qojmë mu vjodh një luft shumë e pa drejtë, dhe pse isha gjatë 12 raundeve shumë e mirë saj dhe si që thash, fizikisht ishte tepër i shkatruar, po nuk arrita ta nokautoj edhe për shumë arsye se si mas regullave, në basë në gjdo ndeshe që zhvillot për ndonjë titull, duhet të bëhet edhe testit antidopingut, aty nuk u bëhas gjë, dhe për mendimin tim gjitha të goditje që i morin Nikolaj Popov, dhe më thonë të rënditje në tru dhe nuk arritit gjunë zotë, besoj që ka pasur diçka që ka stimuluar që ti përballoj 12 raunde dhe mirë, po nga një moment, nga një ndeshje, Nikolaj Popov nuk është paraqitur më kurrë në ring. Do të thonë ka qenë ndeshja u fitua nga fitoi Nikolaj Popov, siç e thash, pa drejt, po. Do të thonë 12 raunde të haje qytet. Është pa fitues për një ndeshje e cila e nxori për gjithë jetën nga ring. Po si për fat keq ai të nesëm në gazetat ruse, më thonë kishin akuzën ndaj atij në atë moment që ja çon dorën, domethënë kishin një fotografi. Edhe a mund të duke një kampion, më thonë, në këtë pamje, ndërstonë së kisha fare këshu lëndime në ftyrë. Po, këtë gjëra ndodhen dhe këshu që s'ki situa këmerësh, kjo ishë. Dhe e dytë, më falë, ishë me Sasha Mitreskin, ishë një Macedonës, ishë bokseri absoluti i Macedonisë, i cilin bështetin nga regjimi Macedonës në atë kohë. E shikoj që e ke një pikë të dobët boksierët slavë. Jo, për të sa po, normalisht që kam pikë dobët, së mos slavët e Balkanit, normalisht që po, për arsye se unë jam rritur në ato vende dhe i dim torturat dhe maltretimet që ne janë bërë neve shqiptarëve. Më thonë, s'ka familje që nuk është prekur nga tortura dhe këto gjëra. Dhe këto janë, nuk mund të ti më hojtë, më thonë, unë e kam atë bindjen time dhe këto me bëjnë edhe me shumë që në fakt kur me i për rase dhe shansat të hakmerën. Një ishë dhe Sasha Mitreski, një kampion absolut në WBC, IBF, e disa titu ndërkomtarët shumë të rëndësishëm që i posedon të në atë ko. Në vitin 2005, mos ka bëj, jemi ndeshur në Bern të Zvicrës. Të një intervjist që kështë bërë para ca ditës, në më thëmë para ndeshës, në kështë quaj turneve shqiptarve të maqionis ardhacak, njerës pa kultur, njerës të më thëmë të klasës më të ullërt. Do më thëmë në kështë degeneruar shumë fare. Dhe nga Sasha Mitreski, më thirë muaj gazetari Zvicanë dhe më thëtë që do në të bëjnë dhe me muaj një intervjist për ndeshën që do zhvillohet me atë. Dhe në fakt, këj gazetari Zvicran kishë menduar që duhet të kjetë mbrojtja, po kuta di unë se ashtu si që kishë folë këj Slavo Macedonës, si Sasha Mitreski, e kishë trembur atë gazetarin për arsye se kishë tonë fjalet më ndyra. Dhe kur të akumë ne, filloj këj me iran nga Kina për politiken, për këto gjërat në Balkan, dhe thash në falë, thash, unë jam sportist, thash, unë s'kam pëse mire me këto gjërat, thash, se ne, thash, Shqiptarët, apo Macedonës, apo pamarë për sy shkush, ka njerëzit e vetë që mirën me këto gjërë, thash. Unë jam sportist, mund të flasë për sportin, thash, dhe asë gjë më tepër. Po jo, tha, unë tha, kam bërë, tha, një intervjist, dhe e nëzori atë intervjistin ati, Sasha Mitreski, thash, shiko, tha, këtu, tha, këtu fletë shumë
shumë gjëra tjera krahasim me ty, thotë, pse thash si mundet kjo? Thash, këto gjëra thash mund t'i drejtoj thash Sasha Mitreskit dhe ti sugjeroni thash nga ana ime thash që të heqë dorë nga boksë dhe të merret me politikë thash. Ky pas ka folë domethënë më shumë për politikë se për sport. Ne jemi thash sportist, nuk duhet të merrem me këto gjëra thash, ne duhet të merrem me punën tonë thash, ndërsa politikën e bëjnë të tjerët. Edhe në fakt ai zvicrani aty fitoi një respekt shumë të madh ndaj shqiptarëve për arsye se neve shqiptarëve gjithmonë na imponon gjëra nëse bën dikush ku ta diun një diçka të keqe, të gjithë mediat shkruan jashtë shqiptarët apo edhe kjo në fakt më ka shtyr mua më shumë që të bëj për shtetin shqiptar për arsye se nëse un kam fatin dhe mundësinë të bëj një diçka të mirë në Perëndim, duhet t'ja bëj që deklarohem dhe të identifikohem si një shqiptar që mos mendojnë njerëzit që shqiptarët janë vetëm për punë të këqija, të lindur ose për krime apo ku ta diun, po të dinë që ka shqiptar punëtor, ka shqiptar që dinë të bëjnë sport dhe kjo ka qenë ajo që mua ka bërë që kur mos pranoj një, siç e thash, një shtet tjetër ta përfaqësoj. Dhe ky Sasha Mitreski mbas asaj periudhe kishte apeluar që unë mos do kështion më mira për karrierën time ta ndryshoj sportin se nga i moment që do ndeshëm unë me Sasha Mitreskin, do të përfundoj gjithçka në karrierën time dhe nuk do të ngjitem më kur në ring, se do të pësoj, do shtaj e shtu kështë e quajtur që do të më përfundoj karrierën. Dhe unë në fakt me shumë bindje i thash ati gazetarit, thash në degjo, thash, në para 20 viteve, thash, edhe në Zvicër, thash, besa shqiptare ka qenë, thash, njerëzit, thash, janë betuar me besë shqiptare, thash. Edhe në kohën e Jugosllavisë, thash, njerëzit, thash, sidomos edhe slavët, për punë shumë sekrete, thash, janë betuar me besë shqiptare, thash. Dhe kur thosh shqiptar në fjalë, thash, mbaje mend mirë, thash. Tha, çfarë don të më thuash? Thash, shënoj, thash, minutin dhe kohën që kur ta kam thënë, thash, këtë, thash, se në atë moment, në rast që mua, Sasha Mitreski do më poshtë, në atë ndeshje, thash, unë, thash, para te, thash, do t'i vari dorëzat, thash, edhe unë nuk do ngjitem kur më në ring. Thash, këtë ta, thash, me shumë bindje, thash, edhe në fakt ai tha, dëgjoj, tha, ti e din, thash, se është boksi dhe mos i bën gjëra, tha, kaq, se mund ndodh gjithçka, tha, të humbish, se tha, ta përfundosh karrierën, tha, për kot, thash. Edhe unë, thash, gjodhër, thash, me shumë bindje ta them këtë, thash, që kështu do të ndodh. Po, thash, ta jap fjalën, thash, se ai njeri, thash, mbas asaj ndeshje nuk do ngjitet kur më në ring, thash, se kam një mledh, thash, edhe nga ky moment, thash, që do të përfundoj intervista, thash, nuk do të bëj as stërvitje, thash. Ti tregoj, thash, që Slavi, kundër shqiptarit, sy me sy, thash, nuk ka, thash, aftësi, thash, që ta përballojnë dhe kështu ndodhi në fakt. Sasha Mitreski, mund të them, nga mbas asaj ndeshje, edhe ai i ka varur dorëzat dhe s'është ngjitur kur më në ring për arsye se ka ngërë qytek. Kush është idhulli juaj në boks? Idhulli im është Mike Tyson. Është bokseri më i mirë i gjitha kohërave dhe kjo më bën që të punoj. Jeni një profesionist, po Mike Tyson, bokseri më i mirë i gjitha kohërave? Në fakt, për mua do më thonë, është një bokser jashtëzakonisht i fuqishëm në peshën mbi 100 kg atë lëvizje që e bën ai, s'ka bokser që e bën tjetër, po bokseri gjitha kohërave është Muhammad Ali në fakt. Po mu stili i Mike Tyson është diçka që më inspiron edhe më shumë. Se unë duhet t'i përshtatëm stilit ati dhe ajo më pëlqen më së shumti. Luan Krasniqi, çfarë ka qenë për ju? Luan Krasniqi në kam shumë shok, do më shumë mik të ngushtë dhe për mua është bokseri më i suksesshëm shqiptar. Edhe mos gabon është i vetëm shqiptar që ka arritur të bëjë një ndeshje për titull kampion bote. Po, është i vetëm. Po vetëm deri aty. Për fat keq, po është bokseri më i merituar. Dhe kam shumë respekt. Nuri, kush është trajneri juaj? Unë kam disa trajner. Kam një trajner që kujdeset për kondukcion dhe për fitness. Është Alfred Segerer nga Gjermania, është një trajner absolut me mirë në Gjermani, po mu të më dhe në botë.
Pastaj kam trenerin tim Oktay Urkal, ish kampion i botës me peshat e lehat, tani është nga Gjermania. Dhe kam një trener Sandor Konia dhe Jose Cinga në Zvicër, do më thonë që kujdesen për mua. Gjatë kësaj kohë që jeni priti për zhvilluar këtë ndeshje, së tre vitin apo jo? Këto tre ditë që jam Tiran, jo, s'kam pas mundësin, kam qenë pak me angazhime këshu, po që gjithë kohës do më thonë të unë maksimum ish një javë që mundet mos bëjë stërvitje, do më thonë është. Po për ndryshë jam gjithmonë në stërvitje, në levizje. Urojmë që kjo ditë jetë sa më e largë, po ditë që nuk do të merreni më boksë. Qëfar do bëni? Unë synoj që më basë karierës normalisht që ta vazhdoj të merre me boksë për të rritë, apo për të ndihmuar bokserit që do të kenë potencialin për të bërë ndeshje, apo ku të dihun. Dhe synoj që basë karierës të këthejmë në Tiranë dhe tjetoj këtu në Tiranë. Këto e në synimet e mija. Pra në mbyllës karierës, me pasaport shqiptare keni vendosur të jetoj në Tiranë? Po. Këto e në planet, po nuk i dihet se që ndodhë. Dhe për një është kënaqësi dhe krenari, të uroj, të falendroj që keni qenë sot në fakt, edhe uroj që sa më shpejt të kemi një kampion në bote nga Shqipëria. Shumë faleminderit juve për kohën që ndajtët, ishtë kënaqësi që të jem këtu sonte. Edhe njëherë faleminderit. Shumë faleminderit. Zonja Zotri, bashkë, natën e mirë, deri në